Kujdes, në që se bleni numër në Gjermani dhe nuk e bëni mujohë, mos harroni proceduat pa tjetër, ku në që se bleni Vodafone, pra mrena 3 mujë dite të bëni një telefonot, s'ka rëndësi a keni mush me pare apo ju, pra duhet pa tjetër që të keni bën një thirje pra në 3 mujë orës që në parë. Por, që ka ndodhë në që se bëni një thirje? Blokohet numri ju, atër ju që ka duhet bëni, ju duhet të thirni pra në 3 mujë orës që në 2 Vodafone-in, për ta zhblokohet numër për sëri, dhe atëher moni pro të thirni prapë. Pro mos u mashtroni me thonë e ke mush edhe e lem për fëmija, po kuptojnë që shkoni mi marë fëmijina, po dishka veca mi u lajmru në WhatsApp, pasi që me internet nuk logaritët. Une nashta nuk është dishka punë e modhe dhe kjo, por me nuva se 20 euro një numër e bleni, dhe është me rëndësi të dini që pse mi hupen pro 20 euro katë mas 3 mujve edhe plus e ke mush ndoshta prapë, ku menu që veç do të me mbush, i kështi dhe 20 tjera, pro 4-50 euro i hargjan. Që që lozën e vëtra, bo një kujdes, që si u bleni fëmive, pro kort, atëherë duhet pro pa tjetër që një telefonot të ndodhë pro mrena 3 mujë dite. Për ndryshën, që se stirë këj numër, pse e thirë dikush s'ka rëndësi. Andaj, i përshëndes të gjithve, kaloni sa më mirë se sot me jakne, përsheni se na u këthy dimni po mdo. Hajde, respekte.